Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Dashi, nuk duhet të ngrini zërin për t'ju dëgjuar të gjithë. Jini të qetë dhe të vendosur kur flisni në ambientet profesionale, do të bëni për veten një person mjaft interesant. Demi, do të jeni shumë falënderues dhe të kuptueshëm me personin që doni dhe kjo do t'ju lejojë të kaloni një fazë të kënaqshme, të pasur me pasion dhe erotizëm. Binjakët, objektivat tuaja do t'i arrini me shumë lehtësi, madje nuk do t'i ndjeni sforcimet e bëra. Ju këshillohet që në dashuri të jeni shumë të sinqertë për të qenë mirë. Gaforia, ushqehuni në mënyrë të moderuar, lajmet të reja do t'ju vinë me postë. Sqarojini menjëherë një problem që keni me një mik, sepse përndryshe gjërat mund të ndërlikohen. Luani, marrëdhëniet me fëmijët do të jenë shumë të mira, sot do të jetë një ditë ideale për të bërë gjimnastikë ose notë. Kujdesuni më shumë për partnerin tuaj. Virgjëresha, raportet tuaja me të tjerët nuk do të jenë shumë favorizuese ditën e sotme. Mos prisni shumë nga ata dhe mësohuni të jeni më të kuptueshëm. Personi që ju e pëlqeni nuk është njëri pozitiv. Peshorja, mos u entuziasmoni shumë kur t'ju bëhet një propozim pune, por përqëndrohuni tek avantazhet konkrete që mund të merrni prej saj. Kjo fazë do të jetë delikate edhe në marrëdhënie në çift. Akrepi, një fitim i vogël në mbrëmje, por bëni kujdes me shpenzimet dhe mundohuni të kurseni para sepse në të ardhmen do t'ju nevojiten më shumë. Shigjetari, nëse keni bërë fjalë me partnerin tuaj, sqarojini menjëherë keshkuptimet që ju kanë bërë jo tolerant dhe mjaft të irrituar. Situata që po jetoni është me të vërtetë e komplikuar. Britsjapi, ndihmoni dikë duke e dëgjuar, këshëlluar, duke i qëndruar pranë, ose nëse keni mundësi ndihmojeni edhe materialisht, nëse ai është në vështirësi, kjo e mirë do t'ju kthehet një ditë. Ujori, çdo gabim në këtë ditë mund të çojë në diçka tjetër dhe ju nuk do të keni për ta marrë atë si diçka negative. Jepini vetes më shumë mundësi dhe vlerësojeni njerëzit që keni përreth. Peshqit, shqetësimet tuaja në këtë ditë më në fund do të zhduken pas ndërhyrjes në kohë të dikujt që të shet ty në vështirësi dhe që tregon dëshirën për t'u ndihmuar.